Në pranin e fëmijëve të vegjël, të veshur si babagjysh dhe qytetarve, janë ndezur dritat edhe në qytetin e Maliqit. Drita shumë gjyshe, dekori përgjatë rrugës kryesore dhe pema e Krishtlindjes u ndezën dje në qytetin e Maliqit. Bashkia e Maliqit për këtë vit ka shtuar dekorin e qytetit, duke sjellë kështu diçka ndryshe nga dekori vjetër.